Ora 4:20. Zhurma e muzikës në lokalin e natës shndrohet në breshëri Krisma Sharme. Banorët e pallatit në fund të rrugës Elbasanit zgjohen të tmerruar, ndërsa dëshmitarët shohin njerëz me armë në dorë që tentojnë të ikin nga vendi ku numëroheshin 4 persona të vrarë. Edison Jaho, 36 vjeç, nga Erseka dhe banues në Tiranë, ish pjesëtar i trupave komando në Irak. Enea Xhaj, 38 vjeç, nga Berati dhe banues po në Tiranë. Arbër Demiraj, 19 vjeç, lindur dhe banues në Tiranë. Paulo Azzolo, 60 vjeç, me shtetësi dhe komsi italiane, gjenden të vrarë në lokalin me muzik live dhe striptease, ndërsa policia megjithse më vonesë lajmëron se ka arrestuar 3 autorët e dyshuar të vrasjes. Njëri prej të cilëve, sipas policisë, ishte pikërisht djali i deputetes Luiza Giovanni, 70 metra larg vendit të krimit, është kapur me pistolet në dorë. Autori i tretë i dyshuar, Konstantin Giovanni, është kapur rreth 70 metra larg vendit të ngjarjes, teksa po tentonte të largohej me pistolet në dorë. Në momentin e arrestimit ai bëri dhe rezistencë ndaj policisë. Policia ka vënë pranga edhe 2 persona të tjerë të cilët rezultojnë si të dyshuar për këtë krim të 4 fisht. Në orën 04:29 autopatrulla Shqiponia numër 1 raporton se autori i parë i dyshuar, shtetasi Iral Sina, është kapur në afërsi të vendit të ngjarjes, ndërsa autori i dytë po lëviz në drejtim të godinës së fakultetit ekonomik. Menjëherë u dha detyrë për rrethimin e godinës me synim kapjen e autorit. Gjithashtu në vendin e ngjarjes është kërkuar dhe ndihma e parë, pasi ka disa të qelluar me armë zjarri. Në orën 04:31 autopatrulla Shqiponia numër 3 në bashkëpunim me patrullën e komisariatit numër 1 raportojnë se u kap dhe autori i dytë i dyshuar, shtetasi Albano Bllacaj, në afërsi të fakultetit ekonomik. Në deklaratën e vonë të policisë është konfirmuar gjithashtu se njëri nga viktimat, Arbër Demiraj, është gjetur i vrarë në makinën Benz që është në posedim të shtetasit Konstantin Giovanni. Paralelisht nga ambulanca e ardhur në vendin e ngjarjes, ju dha dhe ndihma e parë shtetasit të plagosur, Gianpaolo Azzola, në vendin e ngjarjes në bar Ante Grand. Pas hyrjes së forcave të policisë janë konstatuar pranë portës hyrëse të lokalit trupat e shtetasve Edison Jaho dhe Enea Xhaja. Përballë këtij lokali në automjetin tip Mercedes me targa TR 0250N është gjetur i vdekur shtetasi Arbër Demiraj, 19 vjeç. Pa kohë më pas në spitalin ushtarak të Tiranës është konfirmuar dhe vdekja e shtetasit Gianpaolo Azzola, 53 vjeç, me shtetësi dhe komsi italiane. Mbetet mister ende mënyra se si është vrarë 19 vjeçari Arbër Demiraj, pasi trupi i tij pa jetë është zbuluar në makinën e Giovannit i braktisur. Burimet policore thanë se dyshohet se djali i ish prokurorit është qelluar gabimisht pasi ai ka qenë pjesë e grupit arrestuar si autor të vrasjes dhe në makinë është futur me ident për të transportuar në spital. Fillimisht ngjarja u raportua për motive banale të një sherrri të momentit, më pas u hodhën edhe pista të tjera që shkojnë deri tek prishja e pazareve të mundshme të trafikut të drogës. Megjithatë, vetë policia nuk ka dhënë një pjesë zyrtare, ndërsa ende nuk ka detaje lidhur me atë çfarë kanë dëshmuar të arrestuarit. Nga këqyrja e vendit të ngjarjes janë sekuestruar në cilësinë e provës materiale 2 armë zjarri të llojit pistolet, 6 gëzhoja fishekësh luftarak si dhe 2 automjete të markës Mercedes-Benz. Në vendin e krimit në brendësi të lokalit u gjet një pistolet model 54, ndërsa një tjetër pistolet 54 u gjet në vendin ku u prangos autori i dytë i dyshuar. Lokali ku ndodhi ngjarja nuk ka qenë i siguruar me shërbimin e ruajtjes fizike, ndërkohë shtetasi AB është i punësuar si roje private pranë këtij lokali natë. Është ngritur grupi hetimor i përbërë nga zëvendës prokuror të prokurorisë së rrethit gjyqësor Tiranë, ekspert kriminalistik, oficerët për krimet e rënda, të cilët administruan dhe sekuestruan provat në vendin e ngjarjes dhe po kryhen hetime intensive për të zbardhur detajet e plota dhe motivet e këtij krimi, që tronditën kryeqytetin dhe rinxorën në skenë edhe një herë 25 vjeçarin Konstantin Giovanni.